Në këtë 50 vjetor të teatrit Zini Sako, 7 trupa teatrore nga të gjitha rrethet janë bërë bashkë në Gjirokastër. Takimi i teatrove Kadri Roshi u çel me shfaqjen e dramës shërbëtore të trupës së teatrit Kujtim Spaj Vogli. Por edhe pse fest, nuk u lan pa diskutuar edhe problemet e mbartura ndër vite, siç janë kushtet e papërshtatshme të godinës së teatrit, të cilat ende nuk kanë marrë udhë. Edhe pse është bërë një projekt për rihabilitimin e tij, ende nuk ka gjetur zbatim. Ndërsa vitet e fundit numri i shfaqjeve në këtë teatr ka ardhur në rritje, gjendja për sa i përket objektit mbetet po e njëjtë. Kryetarja e bashkisë së Gjirokastrës Zamira Rami i kërkoi publikisht ministres së kulturës Mirela Kumbaro që të ndërhyet në këtë godinë teatrore. E radhës të këtij takimi teatral, ne ta kemi me rikonstruksion të plotë të teatrit, të paktën me ngrohje të teatrit. Besoj në të bigjemi bashkë rreth që ky investim është shumë i domosdoshëm. Ndaj u ka bërë një kërkesë publike. Janë çelur edhe dy ekspozita me kostumet që janë përdorur ndër vite nga aktorët e kësaj skene, të cilët janë mirëpritur nga ardhësit. Ju e pat vetë që salla ishte e mbushur dhe një pjesë e madhe njerëzve ishin jashtë. Dhe kjo tregon që Gjirokastra e do teatrin, Gjirokastra e do dhe do ta festojë 50 vjetorin e teatrit. Salla e mbushur plot duartrokiti jo vetëm shfaqjen, por edhe dorëzimin e titujve qytetar nderi që u dhan nga Këshilli Bashkiak për pionerët e parë të krijimit të këtij teatri, aktorët Niko Doska dhe Bukuroshe Kokalari.